Ja, zotë Rama, mund të na tregoni më shumë detaj sa i takon programit të pagave, a do të ketë një rritje tjetër pas datës 1 prill kur do të aplikohet paga minimale rreth 40.000 lekë brenda këtij viti? Dhe së dyti, ju thatë se herën e ardhshme kur pensionistët të marrin edhe pensionin e tyre, do të marrin edhe shpërblimin nëse mund ta konsideroj të tillë. A jeni në shkelje të kodit zgjedhor i cili nuk lejon që qeveria 4 muaj përpara zgjedhjeve të bëjë shpërblime të tilla, të ultaksat dhe të dikoj në këtë mënyrë tek qytetarët? Faleminderit. Tani, s'pari njerë, këto janë të gjitha çështje dhe janë të gjitha zotime që janë marë denbabaden edhe që nuk kanë asnjë lidhje me kodin zgjedhor, nuk kanë asnjë lidhje me zgjedhjet. Dhe mbi të gjitha, për pensionistët, që janë mbi të gjithë dhe që për 1.000 arsye kanë dhënë më shumë se të gjithë dhe nga gjithë kjo histori ndryshimi kanë marrë më pak se të gjithë, asë nuk duhet i shkojnë mendja njeriu ta bëj fare këtë pyetje me thënë drejtën. Për më tepër që ky për pensionistët është një adresim në vazhdim i një problemi që ekziston siç ekzistonte edhe më parë, por nëse nuk ndihet sepse qeveria shqiptare është aty në mbrojtje të gjithë konsumatorëve familjar, në mbrojtje të gjitha bizneset vogla, që do të thotë problemi i madh i krizës së çmimit energjisë dhe problemi i madh i inflacionit luftës. Dhe ne nuk mund të themi pensionistëve që nga taksa e jashtëzakonshme, e cila mblidhet tani në fund të marsit, ju s'mund të merrni gjë se janë ca zgjedhje vendore. Dhe do prisni 4 muaj se kshu kanë vendosur së bashku partitë në ato kinezëritë e tyre për të bërë sisteme që janë të panjohura në botë. Ne i respektojmë ato kinezri që i kemi bërë vetë, nuk ka asnjë diskutim, por kjo nuk mundet dot as të shkojë në mend njeriu se mund na pengojë ne që të shpërblejmë pensionistët në kushtet kur për pensionistët jo 5.000 lekë të reja plus, po edhe 1.000 lekë të reja plus janë të rëndësishme, siç e dim shumë mirë që të gjithë.